Kështu pa pritur me erdhi ftesa, le të themi, për të qënë pjesë AlPazar. Kushe bëri ftesa? Ishte Goni, që një ditë veri kishim mbyllur sezonin, ishim në fund pra muajt e verës, edhe vjen kështu, madje kemi qënë të kafja poshtë. Ftesën, do më thënë, realisht, unë nuk e dija se si ishte e suria jote, pasi ishte nga Lori. Pa dyshim, sugjerimi ishte Lori, nga Lorena. Po, Goni, pse mos provojmë që të dalësh dyshen në një moderim dhe Inger ndërko mbyllte një cikl emisioni këtu në Vision Plus, edhe pra propozimi dhe ideja është e Lori, që ta bëjmë me publikun e Lori është asistentja e AlPazar. Lori pas ka marrë legët, do me thënë. Jo, legët e marrë unë për propozimin. Lorena, po, ishte... Ajo është në fakt që ishte dhënë mendimin në Gonit, por tek veshët e mi të kun erdi Goni, edhe më thotë, do kësha shumë dëshirë që kem një projekt në tetor të nisim një sezon të rjallë pazarit. Mbeta këshu e që ditur, e kësha menduar më përpara, edhe në momentin që filluam, edhe javë pas jave, kam kuptuar që nuk do ketë ditë shka më të mirë në televizion, se sa të bëj një spektakel t'il. Se sa AlPazari. Do me dhënë, ti e këndarë mëndjen që do dalësh pension në AlPazar. Po pëse jo?